quello che ho cercato di fare. Nga zemra për bujarin që keni treguar, nuk do të përsëris ato që thash herën e parë, dua vetëm të transmetoj me që mi jepet rasti falënderimet personale që Ministra e Mbrojtjes zonja Roberta Pinotti ka dërguar lidhur me këtë iniciativë. Ata realisht janë prekur shumë nga iniciativa e forcave tona të armatosura dhe besoj dhe shpresoj shumë, më duhet të ritheksoj që bashkëpunimi ynë është në të gjitha fushat, në të gjitha drejtimet, dhe jo vetëm forcat armatosura italiane dhe qeveria italiane është prezent kur ne kemi nevojë për ndihmën e aliatëve tan, por dhe ne jemi prezent kur ata kanë nevojë për ndihmën tonë. Kjo gjë vetëm se na nderon, ju nderon dhe e çon më lart reputacionin tonë, i cili është realisht një ndër më të mirët dhe më sukses shmit në arenën ndërkombëtare, ashtu si është dhe në arenën dhe brënda vëndit, një reputacion i cili vazhdon të jetë në kryet të listës së gjërave që qeveria shqiptare bën, po më së pari forcët armatosura dhe Ministria e Mbrojtjes bën në respekt të jetës njerëzve, të sigurisë tyre, sigurisë teritorit ku jetojnë, po dhe të ardhmes së fëmijëve që më shumë se sot kanë nevojë për mbështetjen e ne të mëdhenjve dhe sidomos forcave të armatosura. Ju falenderoj edhe njëherë për mbështetjen edhe për bujarin që keni treguar në këtë iniciativë sa modesta që dhe prekse. Faleminderit. Mirëmëngjes. Signora Ministro. A nome dell'ambasciatore d'Italia su Eccellenza Alberto Cutillo e di tutte le donne e degli uomini delle forze armate italiane, l'ambasciatore italiano Alberto Cutillo, detto gjith grave dhe mishkujve të forcave të armatosura italiane që përfaqësohen këtu nga unë, dëshiroj t'ju falenderoj për këtë iniciativë, për këtë bujari kaq të madhe që na ka lejuar të mbledhim përgjatë kësaj fushate materiale dhe lojra në favor të fëmijëve të goditur nga tërmeti në qendrën italiane. Më të gjithën kohë, falënderimet tona shkojnë për gratë dhe meshkujt burrat e forcave të armatosura shqiptare që kanë kontribuar materialisht në arritjen e kësaj fushate mbledhje, duke treguar me gjenerozitetin dhe bujarinë e tyre që kanë qëndruar pranë fëmijëve të zonave që janë goditur tërmeti në këtë moment. Me këtë gjithë bujarie dhe gjenerozitetin është treguar edhe njëherë raportet e shkëlqyera për të bashkëpunimit që lidhin dy vendet tona dhe dy forca tona të armatosura, që të cilat nuk limitohen vetëm në zhvillimin e aktiviteteve të stërvitjes militare, por shkon edhe për tej kësaj. Faleminderit edhe një. Ben oltre. Grazie ancora. Faleminderit. Con il suo permesso, signora Ministro, volevo ringraziare anche questa splendida bambina per... Me lejen tuaj, dua t'falenderoj edhe këtë vajzë vogël.